nuk ju interesojnë partijë. Nuk është se Lumiri ka qenë i ngritur, e Lumiri ka ngritur partijë. Por njerëzit e dëshmuar dhe në përrethe e ka ngritur Lumiri dhe partijën e dëshmuar. Dhe mendoj se LDK-ja duhet të bëhet si unike, si gjithmonë, nëse e rriton rezultatet si deri më tash. Unë jam LDK dhe do të mbetem LDK derisa këta njerëz nuk janë, derisa njerëz të vjetër që kanë fund duhet për të gjithë parti, nuk do të jem qytetin tim. E qartë, po, zotri Geci, për dyshën Kurti Osmani dhe subjektet politike që ata përfaqësojnë, a mendoni që kanë dalë fitues apo humbës nga këto zgjedhje? Për mua është, për mua është primare, që Kurta që punën të mirë në këtë vend do të ketë përkrahjen time. Deri më sot, niveli që ndruar në krye me Albin Kurtin, gjosin e glaukun ka qenë një vend, dhe kam që të thonë posë bravo. Sa i përket organizimit zgjedhjes në nivelin lokal, kam kritika. Dhe kritikat e mia besoj që do t'ju shërbejnë për të ardhmen. Pyetjet që më ashtu për VVN ishte kudo, unë do të mundohem të përgjigjem. Unë mendoj se janë disa arsye që dëmtuan rëmjen e koalicionit VVN lista kudo. Ne, e para, mungesa Vjosa Osmanit në fushatë i ka kushtuar shumë si koalicioni me rëmjen. Nga ta e është fuqia koalicionit ku ngriti fitore në 60% e votës shqiptare. Dhe pa dyshim kjo që ndronë. Me pamundësin e morjes pjesë presidentës pushat, lista kudo ka rohë dukshën. Gjithashtu, u kuptu se deputetë e listës kudo kanë fitu falë divës politike vjosa të mundë. Nga se u tregun dëp për të organizu zgjedhje. U tregun dëp edhe me dikasterët ku për i uhesin të një mesat. Dhe dhe e lista kudo si kur kanë kriju një farë vetë knaqësie, nga zjetë të katërme shkutit, deri më sëtë i kanë zonë dhe këllësu që mos ka doshë me ditë për ata që i kanë votu. Dhe kjo në një farë mënyve ju ka kushtu në Romë, me Romëja. Por që ndërën edhe tjeta në sa duke, si kur jënë shty në bryla koalicionive dhe gudë, për të tërgu një në tjetët më stisha unë, të stisha kamë. Po unë kesh e ty qëtina. Shtu i mendoj unë. Dhe nuk di se a kanë kohë mund të zgjedhin këtë vetë knaqësi tyre, e tila pozgjatë që nga katër me shkutin dhe rimësat, për t'ju kry fitoreve të valjotarët. Dhe fundit të në mendaj që koalicionit e velisa vërdon nuk i kanë bajtë të prejtimit për t'i fitoreve